Një rrugë e re që lidh fshatin Guras me Tushemishtin në njësinë administrative të Buçimasit, po kthehet në shqetësim për dhjetra familje të zonës. Banorët thonë se projekti ka zënë tokat e tyre bujqësore, por për këtë nuk është bërë asnjë njoftim zyrtar apo procedurë shpronëzimi. Sipas tyre, rreth 120 familje janë prekur nga punimet, ndërsa në disa raste rruga ka kaluar drejt për drejt në pronat që kanë certifikata të rregullta pronësie. Banorët u shprehen se janë njoftuar për rrugën vetëm pasi punimet kishin nisur, ndërsa mjetet e rënda kanë hyrë në tokat e tyre bujqësore pa paralajmërim. Fatbardha Cake tregon se toka ku kishte planifikuar të mbillte arr është zënë nga traseja e rrugës. Sipas saj, megjithëse kanë kërkuar sqarime në bashkinë, nuk kanë marrë asnjë përgjigje prej muajsh dhe nuk është bërë asnjë vlerësim për kompensim. Për shqetësimin e tokës më ka zënë dylymin, të gjithë dylymin. Erdhëm me burrin këtu ta mbyll me marrën. Kur na dalin na thonë që këtu është për rrugë, sklavatori punonte. I tham sklavatori, neve kemi urdhër nga bashkia. Unë ngritëm me burrin, vajtëm në bashkit, bashkë me një çun tjetër. Bashkia na tha do t'u japim letrat për një 10-15 ditë, mos u mërzitni. As 10 ditë, po bën 6 muaj. Vëmë dhe këtë na thon, avash. Na japin kartat bashkia, që neve ta kërkojmë se nuk e japim me 800 lekë dylymin këtu. Në tokë turistike. Atëre, edhe një herë. Ja ku e kam kartën e dylymit, dylymi është akoma timi. Rruga bëhet në dylymin tim. Asnjë gjë s'na kanë dhënë. As na kanë lajmëruar që do t'u lajmërojmë se filan ditë do lëshoni tokën dhe do merrni këtë kartë të kërkoni të drejtën tuaj. Asnjë lloj gjëje nuk kemi. Edhe banorë të tjerë shprehen se kanë humbur pjesë të konsiderueshme të tokës, ndërsa nuk janë pajisur me asnjë dokument që të tregojë sa sipërfaqe u është zënë dhe me çfarë vlere do të kompensohen. Ata thonë se punimet po shkojnë drejt përfundimit, ndërsa askush nuk u ka dhënë sqarime ligjore. Jam banori në fshati Zagorçan, e kam tokën këtu, edhe erdhëm siç u hap rruga dhe më kanë zënë 500 metra. S'kemi asnjë farë nga që të na japin nga bashkia. Që na vlerësojnë me çmimin të arsyeshëm, jo të na vlerësojnë me 1900 lekë, 2000 lekë sa i përcaktojnë ata. Na kanë ardhur fare karta që sa na zuri. Erdhi ajo e zuri tokën se i kishte pronën time unë, erdhi e zuri pa thënë gjë për gjë. Vjen fundi që mbyllet rruga, as karta, as gjë për gjë, as vlerësim, as gjë për gjë. Një tjetër banor rëfen se jetesa e tij varet vetëm nga toka bujqësore, e cila tashmë është zënë nga rruga. Ai kërkon ndërhyrjen e institucioneve për të marrë dëmshpërblimin që i takon dhe për të mbrojtur të drejtën e pronësisë. Unë kam një dylym tokë, unë vetëm atë mbaj me torpën. Po ju kanë shpronësuar për këtë gjë, pasi? Asnjë gjë. Unë ishte Greqi, që nga Greqia erdha këtu, tashia. Sa e mora vesh që kanë marrë tokën, kanë hedhur çakun, kanë nuk me çfarë do rrojmë, jam unë me një dorë. Me çfarë do rroj unë? As tejse 20.000 lekë, as tejse në muaj. Me një dorë, me zor. Kërkoj të drejtën time, jo me 1.800 lekë sa e ka zënë ai tokën. Kanë pyetur, as na kanë. I kam me certifikata të tëra. Kam paguar 2 milion lekë unë që kam certifikata. Banorët i bëjnë thirrje bashkisë së Pogradecit të ndërhim menjëherë, të kryejë evidentimin e sipërfaqeve të zëna dhe vlerësimin për shpronësinë, duke paralajmëruar se në të kundërt do të vazhdojnë protestat deri në zgjidhjen e problemit.